Sotto toja që të trajtonim një temë interesante në fakt që lidhet me mënyrën se si të përmirësojmë marrëdhëniet tona. Dhe kur flasim, marrëdhëniet janë disa dimensionale, mund të jenë marrëdhëniet me partnerin, brenda familjes, marrëdhënien me fëmijët, marrëdhënien me prindrit, me kolegët, me njerëz të tjerë. Pra, është shumë dimensional. Megjithatë, janë disa parime bazë të cilat aplikohen në të gjitha fushat dhe duke pasur intencionin e mirë që ne duam të përmirësojmë këtë marrëdhënie, sepse në fundit, si rezultat i përmirësimit të këtyre marrëdhënieve, ne mund të performojmë më mirë, mund të japim rezultate më të mira, mund të ndihemi më mirë. Është një element ky që jetës tonë. Dhe do doja që të kishim atë intencionin brenda vetes, dëshirën dhe motivimin që po, dua të përmirësoj këtë marrëdhënie. Flasim për marrëdhënie të cilat janë në aspekte të ndryshme. Një nga elementet kryesorë shumë të rëndësishëm për përmirësimin e marrëdhënieve është dhënia e vëmendjes. Njerëzit të gjithë kanë nevojë për vëmendje dhe ne këtë shikojmë në pjesën ndërmuese të kohës tek fëmijët e vegjël. Po të vësh re, fëmijët nga mosha kur fillojnë, komunikojnë, flasin, lëvizin, deri nga mosha 5, 6, 7 vjeçare, kanë nevojë për një vëmendje të jashtëzakonshme. Duan gjithë kohës të kenë vëmendje, sepse është në vetë eksistencën tonë nevoja për të pasur vëmendje nga të tjerët. Dhënia e vëmendjes njerëzve është shumë e rëndësishme. Dhe kjo sjell një përmirësim të vazhdueshëm të marrëdhënieve brenda familjes. Në momentin kur komunikon me partnerin, ti je totalisht prezent për të dhe në atë moment. Në pjesën ndërmuese të kohës, ne nga që jemi të zënë aq shumë me punën, qoftë brenda shtëpisë apo dhe jashtë në biznes, në karrierë, me gjitha harojmë në fund fundit atë çka është më e rëndësishme në jetën tonë, që janë marrëdhëniet, qoftë me veten, qoftë me pjesëtarët e ngushtë të familjes. Aq të përmirësonte në mënyrë të dukshme, të ndjeshme, marrëdhënie do të ishte vëmendja. E cila ka shumë rëndësi të jetë cilësore. Në momentin që dikush flet, duhet jemi prezent në atë moment për personin. Të lëmë më një në ato situash përqëndrime që në ndodhin gjatë ditës, që mund tjetë celulari, mund tjetë televizori, mund tjetë gazeta, apo gjithë shka tjetër që në një farë mënyre në ndanë dhe në shkëput. Njerëzit, atë që vëre sot, dhe për shkak të kohës dhe teknikës dhe zhvillimeve të fundit të komunikimit me anë të telefonisë celulare, vëre që njerëzit ulen në kafe për të qëndruar dhe për të shkëmbyer atë kohë apo ato minuta të kohës së bashku, ndërkohë që secili është duke parë celularin në vete. Pra, ka filluar të krijohet një lloj shkëputje në komunikim, e cila po ndikon shumë negativisht në mënyrën se si ndjen njerëzit, se sa të vetmuar, të izoluar ndjen dhe se sa shumë kjo ndikon në energjizimin e tyre, në të ndjerit mirë dhe vital të gjithë kohës. Në momentin që dikush do të shprehë një mendim, trego vëmendjen e duhur, dëgjoje. Dëgjimi dhe sidomos dëgjimi aktiv është shumë i rëndësishëm, sepse tjetrit po i jep kohën, ajo që është një element shumë i rëndësishëm, jo vetëm po i jep kohën, por po i jep dhe vëmendjen tënde, që tregon që unë kujdesem për ty dhe ti si person je shumë i rëndësishëm apo e rëndësishme për mua dhe unë po të dëgjoj. Pra vëmendja është shumë e rëndësishme. Dhe kjo në fakt është një praktikë që ne duhet të aplikojmë çdo ditë. Nuk është e lehtë, sepse dhe unë si individ, si nën, si bashkëshorte, një jetë e përditshme vëre që na ka rutina dhe shpeshherë harrojmë ato gjërat e rëndësishme që janë. Por në momentin kur bën një komunikim drejt për drejt me personin, kur shikohesh në sy, shikon që diçka fillon funksionon brenda jush dhe fillon një fushë energjike e cila nuk është në momentin kur ne komunikojmë totalisht pa vëmendje ndaj njëri tjetrit ose thjesht përgjigjemi po pa pasur vëmendjen e duhur. Elementi i dytë i rëndësishëm është vlerësimi.
Thjesht një fakt që në korporatat sot rreth 70% të stafit largohen për faktin që nuk janë të vlerësuar. Dhe çfarë nën kuptoj me në vlerësim? Me vlerësim nën kuptoj që jo gjërat që dikush bën për ne dhe ne vlerësojmë dhe falenderojmë për atë gjë që bën, por vlerësimi i një individi në ekzistencën e tij, në totalitetin e tij, çfarë përfaqëson, çfarë është si qenie njerëzore. Dhe ky lloj vlerësimi është një element shumë i rëndësishëm në përmirësimin e marrëdhënieve në të gjitha dimensionet, duke filluar në çift. Nëse në jetën e përditshme një bashkëshort dëgjon bashkëshorten e tij që të ankohet për diçka, le të ndaloj atë moment, le të lëre celularin dhe ta dëgjoj se për çfarë po flet ose për çfarë po ankohet, duke i thënë ndoshta që po, dua të dëgjoj diçka më tepër, si qëndron, çfarë problematike ka. Kjo ka të bëjë jo vetëm me vlerësimin që ti jep atij personi në moment, por edhe me vëmendjen në të njëjtën kohë. Gjithashtu edhe duke shprehur dhe atë element të empatisë që të vësh veten tënde në pozicionin e tjetrit për ta kuptuar. Dhe janë gjëra kaq të vogla të cilat sillen ndryshime shumë të mëdha në jetën e individit. Po kështu dhe bashortet në vlerësimin e punës që bëjnë bashortet të tyre. Sepse nëse femrat kanë nevojë shumë për t'i dhënë kohën dhe për t'i dëgjuar, meshkujt kanë nevojë për t'u vlerësuar. Pra janë element shumë të rëndësishëm që mund të përmirësojnë shumë marrëdhënien në çift, po ashtu dhe marrëdhënien në punë apo në biznes dhe në gjitha elementet e komunikimit. Të vlerësosh totalisht personin, ti je i vëmendshëm në atë moment, ti je prezant për të kuptuar çfarë ndodh me atë individ, pasi raporti midis aspektit emocional dhe inteligjencës ka filluar të ndryshojë goxha në favor të aspektit emocional. Ne si qenie njerëzore jemi qenie emocionale dhe emocionet luajnë një rol të rëndësishëm në jetën tonë, duke pasur mundësi që t'i ndajmë me të tjerë, të shprehim dhe duke marrë vlerësimin e tyre ose duke dëgjuar dhe këmbë shprimin e tyre. Këto emocione nuk kanë arsye pse të bllokohen brenda trupit dhe energjisë tonë dhe të bëhen element frenues për të ardhmen, por ashtu si shkrijohen, ashtu dhe largohen, duke na lënë shumë hapësirë dhe mundësi për më tepër energji për ta fokusuar në performancë, në bërjen e gjërave inspiruese, interesante, motivuese, edhe duke kontribuar për më të mirën për veten, për shoqërinë, për familjen e kështu me radhë. Dhe elementi i tretë i rëndësishëm është adhurimi. Momentin në një farë mënyrë është si by-product, sepse momentin që jep vëmendjen e duhur individit dhe kur tregon vlerësime në një farë mënyrë dhe adhurimi ka ndodhur, pra në një farë mënyrë personi është i ndjerë dhe i vlerësuar në vëmendjen e duhur dhe ndjenja e adhurimit dhe kjo e përmirëson njerëz zakonisht marrëdhënien. Janë gjëra shumë të vogla që ne mund të bëjmë, por që janë shumë të rëndësishme në përmirësimin e marrëdhënies sonë. Unë ju falenderoj për vëmendjen dhe do të vazhdojmë në videot e tjera me tema dhe problematika të ndryshme që ne mund të diskutojmë vazhdimisht. Faleminderit.